të jenë antar të organeve drejtuese të organizatave jo qeveritare, por e ndalon ushtrimin e funksioneve menaxhuese. Pra, në këtë rast... Mundesh me kanë shef i një OJQ, në këtë rast klubi është si OJQ? Pikërisht. Nuk mundesh me qenë shef edhe një klubi i cili llogaritet si OJQ dhe të kesh një pozitë në institucione publike shtetërore të Kosovës. Pra, kemi një... Këtë rast të Bek Berisha do ta ketë obligim ose të zgjedh klubin e Prishtinës, ose deputetin? Ose të zgjedh deputet. Ndërkohë edhe Ministria ka bërë të ditur përmes kanaleve zyrtare se do të drejtohet edhe Federatës Basketbollit të Kosovës, duke kërkuar që në përputhje me ligjet dhe sportet dhe me aktet ligjore, që të sigurohet që procesi i zgjedhjes dhe nuk ka konflikt interesi në mes këtyre dy pozitave cilat po i synon Bek Berisha. Nuk kemi ndonjë deklarat ende të tillë. Beka ende nuk u deklaru për këtë zhvillim ose këtë reagim të ministrisë që më tregu se si shkon procedura ligjore për konfliktin, parandalimin e konfliktit, sepse pas ligjet për parandalim të konfliktit është sqaruar që kjo mundësi për Bekën është e pamundshme të paktën sipas ligjit, ndërkaq Beka gjatë ditës së djeshme ka vizituar lojtarët e Prishtinës, të cilët edhe gjatë mbrëmjes kanë pasur një takim me Yllin, e që nisi edhe me shaka Beka atë ku ju tha që si vendim ndoshta prej të parëve do ta marr që ta rres atë rrethin e kushit dhe ta zvogloj për një metër komplet tabelën. Tash sa është e mundshme kjo për Bekës të shohim se ai del humori. Beka me Prishtinë nuk mundet zvogloj atë gjë, kështu që le të shohim sapo mundet me klubin ose cili do të jetë vendimi i tij, nëse do të vazhdoj të marr udhëheqjen e klubit apo do të çndrojë si deputet. Interesant që ka pasur reagime të shumta, sepse kanë gjallë reagime kjo zgjedhje e Bekës në krye të Prishtinës, sepse ka pasur një reagim të gjatë edhe nga fansat ose tifozëria, grupi i tifozëve Plisat në kuadër të Prishtinës, të cilët e kanë kundërshtuar kategorikisht zgjedhjen e Bekës, por jo vetëm zgjedhjen e Bekës ndoshta si emër, sepse ata në shkrimin e tyre ngritën kogja shumë akuza karshi menaxhmentit të deritaneshëm të klubit Prishtina, që thonë që kanë pru në këtë drejgje 8 të rëndë, dhe tashti sipas tyre për t'i fshehur këto mëkatet e tyre kanë zgjedhur një Bek Berisha që t'i mbuloj këtë ato gabimet që ata i kanë bërë, donë se sipas tyre Beka nuk ka lidhje me Prishtinën, nuk ka pasur asnjëherë ndonjë lloj tifozërie ndaj Prishtinës, nuk e lidh kurrë me Prishtinën dhe ata të vjesin nga qielli në këtë rast po i bie. Meqense Bekën kujtojmë se e kemi nga Istoku, donë se në zgjedhjet e fundit garoi për kryetar të Prishtinës sepse tha që e plotson atë kriterin ligjor që ka qenë viteve të fundit edhe banor i Prishtinës, por që për Plisat është i papranueshëm zgjedhja e Bekës. Cilën pozitë do ta zgjedhje tenis? Si deputet apo si... Unë e buna dje një reagim, thash nuk e di pse pjethoni Bekës largov nga basketi e s'pjethoni nga kuvendi. Largov nga kuvendi. Bekën a e shumë kogja sportiv si person i hikingut, i fitnessit, kështu që ndoshta Bekës i takon ashta ma shumë që sa i frymes së sportit. Por ka pasur reagime edhe të tjera politike, sepse me qenë se po thuhet që u fut politika në sport, ka pasur reagime edhe nga akter televizijës vetëvendosur gjatë ditës së djeshme, është për shembull Ilir Kërqeli, deputeti i zgjedhur në radhë të Kuvendit të Kosovës nga lëvizja vetëvendosur, edhe ai që vjen nga Prishtina, edhe për të është e papranueshme futja e politikës në sport, e aq më pak dikujt që s'ka lidhje me Prishtinën, me Sigal Prishtinën, me tifozërinë dhe me basketin, çka në fakt edhe vetë Beka dje u deklarua për një medium që nuk ka ndaj lidhje me basketbollin, por që sipas tij kjo nuk do të thonë që mos me u bë udhëheqës i klubit, sepse ai tha që si kryetari i klubit ka interesa vetëm të politikës, politikbërjes udhëheqëse të klubit. Sipas tij ka politik në udhëheqje të klubit. Ndërkaq ka pasur edhe gëzim s'feshta një reagim antari i lëvizjes vetëvendosje në kuadër të Asamblesë së Prishtinës, sipas tij Beka nuk është problem, por problemi është menaxhmenti deritaneshëm, të cilët duhet ta marrin barrën e fajit të degradimit të Prishtinës, sepse Prishtina tash e viteve të fundit është në një gjendje të rëndë edhe financiare, edhe të sukseseve në kuadër të garave të cilët i zhvillon. Po ashtu, sipas Gzim Sfeshles, Beka ka pas qejf thot me u bë kryetar, por duket që përmes një partneriteti mes AK-s dhe LDK-s, tash ju ka mundësu me u bë kryetar
i klubit të Prishtinës. E kështu që po Pra që dhe diskutohet... për të bërë kryetari klubit Prishtinës është dashur që të ketë prap një intervencë dhe partijake, bashkëpunim partijak me sete. Sepse unë pash, lexova dhe komentet e tjera që zgjedhja e Bekës është në krye të Prishtinës është një pjesë e pazarit të një koalicionit të mundshëm mes LDK-s e AK-s në asamblenë e kuvendit të Prishtinës. Ta cila mund të jetë e vërteta këto mbase mund të zbardhen shumë shpejt. Deri në një reagim të Bekës. E ka paqare me vendos ose dën Prishtinën ose kuvendin e Kosovës në bazë ligjit, sepse ministria tha që Federata e Basketbollit duhet të reagojë në momentin kur betohet Beka si deputet në kuvendin e Kosovës e duhet të zgjedh andej këndej. Sa me tregu për këtë suksesin e Prishtinës, dhe thojmë që pikërisht në mbrëmjen e djeshme, në lojën e parë në udhëheqje të Bek Berishës, Prishtina humbi nga Golden Eagle Ylli 94-82. Kësaj, Prishtina është në kuadër të ligës ose Superligës së Kosovës në basketbol, dikon 5-ta në tabel me 22 pikë, i pari është